الله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم هذا النبي الكريم وسلم تسلم كثيرا إلى يوم الدين. فيقول عز وجل في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن أكرمكم عند الله أتقاكم. صدق الله العظيم. Falënderime të lavdërime të i takojnë Allahu Gjellë Shë, nuk kriju si të gjitha botrave të cilin e falënderojnë me një falënderim të veçanë që i takon vetëm ati dhe askuj tjetër, i cili gjithdoherë po në bënd të mundur që të jemi prezent në jetë në mënyrë që me ndihmen e Allahu Gjellë Gjellaruhu o Gjellë Shë, nuk t'i paraqesim disa nga argumentet e tija, ato argumentet që me të vërtet ju dedikohen të gjithë antarëve të besimit islam. Që ju dedikohen të gjithëve atyre të cilët kanë dëshmuar eshhedu en la ilaha illa Allah wa eshhedu enne Muhammeden abduhu wa rasuluh. Salatet dhe selamet ja dërgojmë më të ndershmit të njerëzis Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wa sallam, familjes e ti, shokve të ti dhe të gjithëve atyre që trasuan në rrugën e ti deri ditën e fundit, deri në ato momente kur do dalmi para madhrisë Allahu Gjellë Shënu dhe ta japim llogarinë kurse çka ka bërë në këtë botë. Hamdi edhe më tej takon Allahu Gjellë Gjellaluhu o Gjellë Shënu, i cili edhe pas 1400 viteve në bëri nga antarët e umetit pejgamberi sallallahu ta'ala aleyhi wasallam, dhe të gjithë pajtohemi se dhurata më e madhe ndonjëherë dhuruar nga ana e Allahu Gjellë Shënu është Islami, dhe aq sa është e madhe kjo dhuratë e dhuruar nga ana e Allahu Xhellahu Shanu, po aq i madh do të jetë dënimi nëse na rrëmbehet nga zemrat tona. Allahu Xhellahu Shanu na ruaj nga një dënim i tillë. Sdomen se jemi prej umetit Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, një umet prej umeteve më të privilegjuara që na ka privilegjuar Allahu Xhellahu Jalaluhu wa Xhellahu Shanu në disa sfera, edhe pikrisht në këtë muaj të begatshëm, në këtë muaj të rahmetit, mëshirës, të breqetit, në këtë muaj të Kur'anit famlart, Allahu Gjellë Gjellaruhu wa Gjellë Shënu e ngriti umetin e Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi vësallem me disa qështje që asnjë umet prej umeteve para pejgamberit aleyhi sallatu vësallam nuk i ka patur, me përjashtim të umetit pejgamberit aleyhi sallatu vësallam. Dhe ajo që në ditën e parë kur kemi hyrë në këtë muaj, Allahu Xhella Xhelaluhu ve Xhella Shanu e shikon robin e vet dhe kënd e shikon, Allahu Xhella Xhelaluhu ve Xhella Shanu nuk e dënon. Dhe ky është privilegji që Allahu Xhella Xhelaluhu ve Xhella Shanu ja ka dhënë umetit Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Vetëm t'ja përkujtojmë të nderuar besimtarë, kur Allahu Gjellë Gjellaluhu wa Gjellë Shënu e krijoj Ademin alayhi salatu wa salam, pastaj e krijoj në vendin më të mirë, e krijoj pra në gjennet, edhe gjithë shka i tha Allahu Gjellë Gjellaluhu wa Gjellë Shënu e ka të lejuar të haj, të pi, përveç një peme që Allahu Gjellë Gjellaluhu wa Gjellë Shënu i a kishtë ndaluar duke thënë وَلَا تَقْرَبَ هَذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ. Kësaj peme mos ju afro që pastaj të bëhesh prej zulumqarve ndaj Allahu Gjelle Gjelaluhu wa Gjelle Shënu. فَأَزَلَّهُمَ الشَّيْطَانُ عَنْهَا فَأَخْرَجَهُمَا مِمَّا كَانَ فِيهِ. Allahu Gjelle Shënu tha pastaj zbriti shejtani alejhi la'ne edhe i mashtroj ata që të dy dhe i nxjorri nga ai vend që i kishte krijuar Allahu Xhella Xhelaluhu ve Xhella Shanu. Dhe për këtë gabim kaq të madh që e bani Ademi alayhi salatu vesselam, të nderuar besimtar ka jetuar më tepër se 1000 vite, asnjëherë kokën e tij nuk e ka ngrit lart në shenjë të turpit ndaj Allahu Xhella Xhelaluhu ve Xhella Shanu. Dhe po ta llogarismi lotët e ti të derdhur për këtë mëkat, për këtë gjuna të bërë ndaj Allahu Xhella Xhelaluhu ve Xhella Shanu, ndoshta do të bënte një lum më i thellë dhe më i gjatë në botë. Atë shumë që ka qajt dhe nuk ka ditë Ademi alayhi salatu vesselam çysh me kërku falje te Allahu Xhella Xhelaluhu ve Xhella Shanu.
Derisa në njërën nga momentet, Ademi a.s. i tha Allahu Gjelle Gjelaluhu e Gjelle Shenu, pash hak Muhammed Mustafan, thot ma fal gabimin, ja Rabbel Alemin. Jo që se ka ditë Allahu Gjelle Shenu, jo që se di Allahu Gjelle Shenu, por për të nadhon neve mësim, tha ku po e njefti këtë njeri. Ku po e njef Muhammedin, hala se kam kriju Muhammedin, njeri ju i parisht dhe i kriju. Ademi a.s. as kush tjetër s'ka qeni kriju, përveç gjinve natyresht. Tha ja Rab, tha kur më krijove edhe më afrove shpirtin, wa nafakhtu fihi min ruhi, edhe më afrove shpirtin, pra shpirti që është pjesë e Allahu Gjelle Gjelaluhu e Gjelle Shenu, kur e kam ngrit kokën mbi shtyllat e arshit, e kam pa fjalën la ilaha illa Allah Muhammedur Rasulullah, dhe kam menduar se nuk ka krijes më me vlerë se sa kjo krijes që e bashkoj emrin e ti me emrin tënd, ja Rabbel Alemin. Edhe e fali Allahu Gjelle Gjelaluhu e Gjelle Shenu. Pra, hamdi i takon Allahu Gjelle Shenu që jemi nga umeti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wasallam, dhe si umet jemi i privilegjuar nga ana e Allahu Gjelle Gjelaluhu e Gjelle Shenu, pikrisht në këtë muaj të begatshëm, në këtë muaj ku Allahu Gjelle Gjelaluhu e Gjelle Shenu ka bërë tregti me njerëz, dhe më i falementuari, më i humburi është ai njeri i cili kalon përmes këti tregu, i cili kalon përmes këti muaj të shenjt, dhe nuk i arrin se vapet knaqësin e Allahu Gjelle Gjelaluhu e Gjelle Shenu. Nuk ka njeri më të falementuar, nuk ka njeri më të humbur se sa me kalue përmes muajit të shenjt të Ramazanit, edhe mos me i bo përfitimet që Allahu Gjelle Gjelaluhu e Gjelle Shenu ja ka dhanë dhe vetëm umetit pejgamberit alayhi salatu wassalam. Tha Allahu Azza wa Jall, fa innehu li wa ana ajzi bih, agjërimi është i imi dhe unë do ta shpërblej për të. A dini çfarë urtësie ka në këtë fjali të nderuar, besimtar të sinqert? Ju e dini se gjykat suprem nesër kur do dalmi para madhrisë Allahu do të jetë Allahu Xhelal Xhelaluhu Xhelashan. Ju e dini se ai ka thonë فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ, kush është ai që e ka bën një vepër të mirë më e vogël se grinca e atomit, do ta përjetojë te Allahu Xhelal Xhelaluhu Xhelashan. Mirpo فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ, edhe kush e ka bën ndonjë vepër të keqe, qoftë edhe më e vogël se grinca e atomit, ka me përjetuar te Allahu Xhelal Xhelaluhu Xhelashan. Do të thotë gjykat suprem nesër botën tjetër është Allahu Xhelal Xhelaluhu Xhelashan. Ai do të gjykon natyrisht konform standardeve që Allahu Azza wa Jall i ka përcaktue përmes kushtetutës së Kur'anit Kerimit. Nuk ka të humbur diçka. Nuk ka të humbur diçka. Por megjithatë e dini se alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Ata të cilët kanë besuar sinqerisht Allahun Xhelle Xhelaluhu ve Xhelle Shenu dhe nuk e kanë vesh imanin e vet me dhulm. E dhulmin dietarët e kanë ndarë në tri grupe, në tri kategori. Dhulm i bëhet Allahu Xhelle Xhelaluhu ve Xhelle Shenu. Dhulm zullum, apo? Zullum i bëhet vetvetes, po zullum i bëhet edhe shokut, shoqërisë, i bëhet edhe tjetrit. Sa i përket dhulmit, zulumit, ndaj Allahu Xhelal Xhelaluhu ve Xhelal Shenu, është qështje e Allahut se qka do të bën me robin e vetë nesër botën tjetër. Pra ja falë, s'ja falë, është Zotë, është krijues. A i di se qfarë bën me robin e vetë? Ne nuk e di. Edhe me i bën zulum vetë vetës, edhe me i bën zulum vetë vetës, ke mundësi me ja falë ti vetë vetës, apo? Amo, me i bën zullum tjetrit, Allahu Xhelle Xhelaluhu ve Xhelle Shenu këtë nuk e falë. Jo që s'ka kompetenca, po nuk e falë. Është ligjë, është vendosëmëri e Allahu Xhelle Xhelaluhu ve Xhelle Shenu, pa ja falë personi me cilën je në problem, Allahu Xhelle Xhelaluhu ve Xhelle Shenu nuk e falë këtë.
Dhe nëse nuk e falë këtë Allahu Gjellëshenu botën tjetër, që do të thotë se kemi mundësi me dalë para madhrisë Allahu Azza wa Jall me haqe të ndryshme, dhe këto haqe kanë me u shpaguar të Allahu Gjellëshenu u Gjellëshenu. Qysh kanë mundësi me u shpaguar nesër botën tjetër kur dalë me para madhrisë Allahu Gjellëshenu? Do t'i mirën të mirat ati personi dhe do t'i ipën këti që i ka hak. Do të mirën prej të mirave ti. Pastaj nëse hargjohën të mirat të ti, të këshijat e këti personi do të kalojnë të ky person tjetër. Subhanallah. Por madhështia, urtësia e Allahu Gjelle Gjelaluhu e Gjelleshenu qëndron këtu nga se për agjërimin nuk ka mundësi mja dhonë si hak personi tjetër edhe pse ka hak ndaj ati personi. A o sheqar kjo apo ta zhvillojmë edhe pak. Nëse një person ka agjëruar për hirë të Allahu Gjelle Gjelaluhu e Gjelleshenu, qëfar do haki që i ka Allahu Gjelleshenu, qëfar do haku që i ka shoqërisë, qëfar do haku që i ka shoqërisë, Allahu Gjelle Gjelaluhu e Gjelleshenu nesër botën tjetër se vapin e agjëruesi që ka agjëru nuk mund t'i ajap edhe me ja kompenzu tjetrit në shenjë për me ja la hakun ati. Pse? Sepse tha fe innehu li wa ene e gjzibi. Agjërimi është i imi dhe unë e shpërblej për këta. Cili është shpërblimi? Qëfar shpërblimi ka? A mendoni se për shkak të sakrificave të mëdha të ndëruar besimtar të sinqert qoftë te haxhi, për shkak të sakrificave të mëdha sa pejgamberi alayhisalam, nëse e kryen e bën haxhin tamam, për me ja pranum Allahu Gjelle Gjelaluhu e Gjelle Shenu, kur kthehet në vendin e ti, kthehet së kurse atë dit kur e lind nëna e vetë prej mëkateve, është fjale. Për shka? Për shka këtë sakrificave të mëdha që ka haqjit të ndëruar besimtara, për shka këtë lodhjes, për shka këtë pluhurit, për shka këtë uris, etjes, vapës, e kështu me radhë, e kështu me radhë. Dhe krejt këto sakrifica, Allahu Gjelle Gjelaluhu e Gjelle Shenu ishë problem. A thua qëfar jam Armenja, a njeri i cili zgjohet në mëngjes herët, e pastaj në temperatura të ulta, e merr avdes edhe për hir të Allahut xhënë xhëlaluhu xhënë xhënë e far namazin, por shkaku i kësaj sakrifice Allahut xhënë xhëlaluhu xhënë xhënë ç'i problem. Por shkaku i sakrificave të mëdha në gjatë agjërimit të muajit të Ramazanit, edhe pikërisht në ato çështje që Allahut xhënë xhënë na ka leju i ka bër halal, në kohë tjera, në momente tjera, në ditë tjera, në muaj tjerë i ka bo halal. I ka bo halal ujin, bukën, ushqimin, ato të cilat janë halal. Po ti për shkak të respektit ndaj Allahu Gjelle Gjelaluhu e Gjelle Shenu, largohesh nga uji, largohesh nga ushqimi, largohesh nga dëfrimi me gratë tona që na ka lejuar Allahu Gjelle Shenu e kështu me radhë, kështu me radhë. Dhe për këto sakrifica, është sakrificë, është sakrificë me agjeru 18 orë, është sakrificë me agjeru e 20 orë, është sakrificë me agjeru në vapë, dhe shkaku i kësaj sakrifice, Allahu Gjellëshenu e ka morë në kompetencë dë vetën, fe innehu li wa ene e gjzibi, agjerimi është i imi dhe unë do të shpërblej, dhe në koadër të shkëmbimeve të haqeve nesër botën tjetër, kërejt kanë mundësi me u shkëmby me prejashtim të agjërimi që nuk ka mundësi mi adhon Allahu Gjelle Gjelaluhu e Gjelle Shenu tjetrit, si shkëmbim për haqet që i ka bon hak, ose ka hak gjatë veprimeve në këtë botë. Prandaj, Allahu Gjelle Gjelaluhu e Gjelle Shenu agjërimin e ka bon trek të madhë, është një trek i madhë të ndëruar besimtarë të sinqertë, dhe nuk fiton vetëm se ai i cili nuk ka bindje, nuk fiton në këtë trekti, vetëm ai i cili nuk është i lidhur ngusht me ligjet e Allahut Xhelle Xhelaluhu u Xhelle Shenu, sepse ju e dini se dallimi në mes të dy krijesave që i ka krijuar Allahut Xhelle Xhelaluhu u Xhelle Shenu, që ne i themi musliman edhe kafir, nuk ekziston dikon tjetër të nderuar besimtar të sinqert. Nuk ekziston dikon tjetër. Dallimi i vërtet në mes të këtyre dy krijesave është nga se njëri prej tyre e pranon Allahun Xhelle Xhelaluhu u Xhelle Shenu dhe friksohet nga pasojat e mos ndëgjimit ndaj Allahut Xhelle Xhelaluhu u Xhelle Shenu. Sikur ti dinim pasojat e mos agjërimit, sikur ti dinim pasojat kush e di se çfarë do të bënin muslimanët, besimtarët. Janë pasoja shumë të mëdha.
Dhe për këto pra krejt, Allahu Gjelle Gjelalu Huwa Gjelle Shanu e ka morë në kompetencë të vetën, fe innehu li wa ene e gjzibih, agjërimi është i imi dhe unë do të shpërblej nesër botën tjetër, pa ja humbër se vapet, pa ja humbër se vapet për cilën nuk i dim se vapet. Shikoni, krejt ju këtu që kini arë në gjami, edhe që e farni namazin edhe që do të farni namazin, 27 deregje ju ka gradu pejgamberi sallallahu ta'ala aleyhi wa sallam. 27 deregje jeni më lartë se sa ata të cilët e falin në shtëpi, gjithsisht që e falin pa gjemat, sepse këtu është esenca e gjematit, mi ju bashkan gjitë gjematit, apo? 27 sevape. Ka përcaktu pejgamberi aleyhi sallallahu ta'ala. Me e fal një namaz në kuts, një me 500, vlera, sevapi, të mirat, mirësit, begatit e Allahu Gjeleshenu është një me 500. Po me falë në gjamit pejgamberit a.s. një me 1000. Po me falë në Bejtullah një me 100.000. Do në të thotë, ka akte ku Allahu Gjelle Gjelalu Huwa Gjelle Shenu i ka përcaktu sevapet se sa janë ato sevape. Me preashtim në dy qështje, Allahu Gjelle Shenu nuk ka përcaktu sevape sepse nuk dijen se sa janë ato, njëra është për durimin që e bën njeriu në momente të fatkesive të ndryshme që kanë mundësimin a ndodhë gjatë jetës dhe për atë durim nuk dihet se sa është shpërblimi i Allahu Gjeleshenu dhe nuk e kemi temën këtu naturisht dhe tjetra është agjërimi që agjërojmë për hirë të Allahut dhe se vapin e kësaj ne nuk kemi mundësi me di vetëm Allahu Gjeleshenu Gjeleshenu jo miliona, miliarda se vape Allahu Gjeleshenu Gjeleshenu për sunet cilësojmë, sunëtojmë 1 miliard, 2 miliard po, do në thotë aq shumë që ka mundësi me na shpërbly Allahu Xhelle Xhelaluhu ve Xhelle Shanu. Të nderuar besimtar, sot këtu jam unë në emër të Këshillit Bashkisë së Islamit të Kosovës në Preshev, pra me porosi të kryetarit të saj dhe kryeimamit, për të cilat i përcjellmi edhe të falat e tyre deri te ju, gjithmonë duke ju dëshiruar suksese natyrisht të mëdha, fitore të mëdha në këtë luftë që jemi duke e bërë gjatë këti muaj të bekuar dhe në kuadër të saj, gjithsesi do të më falni edhe pak minuta, do të më falni edhe pak minuta, për arsye se jemi në 10 ditëshin e fundit, për të cilën pejgamberi sallallahu ta'ala aleyhi wasallam tha, itqum minan nar, largim nga zjarri i gjehennemit, dhe është koha, është momenti kur besimtarët pregaditen për do institucione që Allahu Xhelle Xhelaluhu ve Xhelle Shanu i ka vendosë këto si institucione dhe që kanë kryesisht karakter humanitar. Sikurse është çështja e sadakas, sikurse është çështja e vitrave, pastaj edhe e zeqatit. Do të fokusohem pak shumë shkurt natyrisht do të thonë te zeqati. Besimtarët një herë për gjithmonë duhet ta kenë definicion në kokën e tyre. Absolutisht nuk kanë të drejtë të bëjnë dallim në mes të namazit dhe zeqatit. Por nga vlera si institucion, pejgamberi sallallahu ta'ala alaihi wasallam e ka vendosur në njërin nga 5 themelet kryesore burimore të Islamit. Menjëherë pas dëshmisë, deklaratës në njohjen e Allahut Xhelle Xhelaluhu ve Xhelle Shanu dhe pejgamberi alayhis salatu wassalam si i dërguar rob i tij, menjëherë pasaj është namazi dhe menjëherë pas namazit është zeqati. Për këtë arsye, luftë të madhe ka bë Ebu Bekri radiallahu anhu pas vdekjes pejgamberit alayhis salatu wassalam, derisa në njërin nga momentet e ka nxjerr shpatën në prezencë të Omerit radiallahu anhu, i cili ai u mendon të disi me diplomaci të amer njerëzve zeqatin, e kjo e pat nëzër shpatën në prezencë të Omerit edhe tha pasha Allahun, kush është ai i cili bën dallim në mes të namazit dhe zeqatit, unë kam me i bën luft, ju ka shpat luft ata të cilët e kanë denigruar ose nuk ju kanë përgjigjë zeqatit. Është një institucion të cilën e kanë ngritë Allahu Xhelle Xhelaluhu ve Xhelle Shanu. Është një institucion për të cilën thot Allahu Xhelle Shanu wa mimma razaqnahum yunfiqun, dhe nga pasuria që unë ju furnizova shpërndajeni për hir të Allahu Xhelle Xhelaluhu ve Xhelle Shanu. Ti o njeri me karakterin islam, me bindje identike islame,
të jesh i vetëdijshëm se tër atë pasuri që e ke me ndihmën e Allahut xhalla xjalaluhu ve xhalla shanu. Dhe falënderimi më i madh ndaj Allahut xhalla shanu që ka mundësi me ju bë, është me e shpërnda për hir të ti konform ligjeve dhe standardeve që ka përcaktuar Allahu xhalla xjalaluhu ve xhalla shanu. Po në këtë rast, ne si institucion e kemi vendosë një pik, një kriter, i cili është që ne e dalojmë më tepër, pa i anashkaluar të gjitha instansat tjera të cilat Allahu xhalla xjalaluhu ve xhalla shanu e ka obligu. Sukurse të varfërit, jetimet, skamnorët, lypsat, e kështu me radhë, e kështu me radhë. Por, ne e kemi ngrit një çështje dhe Këshilli i Bashkisë Islame të Kosovës në Preshevë e ka të drejtën e vetë legjitime në bazë të jurisprudencës islame me kërku prej besimtarve qofshin ato vitra, sadaka edhe zeqat për shkollën e hifzit të Kur'anit që për afërsisht deri më tani i ka 60 nxënës dikun që e vijojnë mësimin e leximit të Kur'anit famlar, po prej tyre edhe 23 është numri i tyre të cilët janë hafiza, janë të qiltër, janë të ri, me lexim shumë të bukur, por mos me hymë me diskutue çështjen se çfarë do të thotë njeriu të mësuë Kur'anin. Çfarë do të thotë Kur'ani? Po të mos ishte i vlefshëm vllazni, Allahu xhalla xjalaluhu ve xhalla shanu nuk do ta kishte bërë kriter prej kritereve, kusht prej kushteve, farz prej farzeve të namazit është leximi i Kur'anit. Dhe këtu kuptonë se sa është e rëndësishme mësimi i leximit të Kur'anit. Prandaj për këtë arsye është e drejtë legjitime në bazë jurisprudencës islame e kam fjalën që ti të bojmë dhe t'ja kërkojmë besimtarve pa hezitim. S'po hezitoj për këtë fare absolutisht sepse kjo çështje po kërkohet për disa studentë të cilët janë duke e kryr hifzin, për disa të cilët janë duke i ndjek mësimet, fjalët e Allahut xhalla xjalaluhu që nuk ka fjalë më të vëshme, nuk ka fjalë më të mira, nuk ka fjalë më të begatshme sesa fjalët e Allahut xhalla xjalaluhu ve xhalla shanu. Prandaj është koha, është momenti, ky 10 ditë i fundit ku besimtarët e Allahut xhalla xjalaluhu ve xhalla shanu përgatiten natyrisht me këtë institucion që e ka vendosur Allahu xhalla xjalaluhu ve xhalla shanu si institucioni i zeqatit, i sadakas ose vitrave, për cilën ju bojmë thirje pra në emër të Këshillit Bashkisë Islame të Kosovës në Preshevë që ti dedikoni mundësisht ato pa janë ashkaluar edhe të tjerët, keni vëmendjen, por si primat kësaj radhe ja kemi vendosur edhe ndoshta edhe për shumë vite ja kemi vendosur shkollës e hifzit të Kur'anit në Preshevë e që shihen rezultatet e tyre. Tre hafiza vetëm kanë dalë deri në këto momente, edhe për këtë verë sigurisht se do të ketë përgatitje të tjera, do të del edhe një hafize tjetër e kështu me radhë do të vazhdohet që në trevat tona absolutisht të kthehet ajo ideja e përparme e mësimit të leximit të Kur'anit, mësimi që realisht i kanë dhënë rëndësi teje të madhe edhe për të cilën po duhet me kthy vetëm këtë reputacion të cilën e kemi patur në të kaluarën. E lusim Allahun xhalla xjalaluhu ve xhalla shanu që sinqerisht të jemi nën umbrellën e hadithit pejgamberit sallallahu taala alaihi wasallam i cili për 10 ditën e fundit tha itqum minan nar, largim nga zjarri i xhehenemit. E lusim Allahun xhalla shanu që të gjithë neve së bashku të na largoj Allahu xhalla xjalaluhu ve xhalla shanu nga dënimet e tij nesër kur do të dalim para madhrisë Allahu xhalla shanu, dhe të na shpërblen me shpërblimet e tija të pakufishme, të na shpërblen me xhenetin që ka përgatitur Allahu xhalla shanu për besimtarët. Aqulu qabli hadha astaghfirullah li wa lakum at-tawfiq walhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha.